Ata falim sunetin e acis pas farzit, apo t'i falim taravit direkt? Kjo pytje bëhet shpesh në Ramazan, dhe shpesh dhe mohon rastet e ndryshme, e kemi sharuar këtë mesele, por pasi që ka arë prapë si pytje, dhe ta tregojmë insha Allah, ajo që mendoj se është përmbledhëse për këtë mesele, për këtë çështje. Në shumë xhamia, për fat keq, edhe këtu, në shumë xhamia nuk mund të them, por në disa xhamia edhe këtu në Perëndim, për shkak kohës së limituar, për shkak punës që njerëzit shkojnë në punë, disa xhami imamat momentin që e falin farzin, fillojnë për më një herë fillojnë mi fal taravit, në mënyrë që me arrit namazin e taravive dhe mos më bë vonë për xhamatin. Unë mendoj se kjo vepër është në kundërshtim me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me jetën e tij, me sunetin e pejgamberit në mënyrë të përgjithshme. Dhe kjo për dy arsye, për dy shkaqe. Shkaku i parë është se të gjithë e dimë që suneti, dy recitate sunet pas farzit janë sunete ratibe, sunete të rregullta, që faktikisht muslimani nuk i lën. Domthonë kur ka mundësi mi fal, nuk i lën. Ose janë sunne muakkede, sunete të forta, që thonë disa për dietarëve. E që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që thotë Ummu Habibe, thotë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë që sicili rob që i fal 12 rekate gjatë ditës dhe gjatë natës, do t'i ndërtohet një shtëpi në xhenet. Dhe kur i ka specifiku këto rekate, kanë qenë dy recate mas namazit, dhe unë para namazit sabat, dhe unë suneti sabat, është po qëllim në recate na file. Dy recate suneti sabat, 4 para drekës, 2 pas drekës, bojnë 8. 2 pas akshamit, bojnë 10, edhe 2 pas jacis, që të 2 që kajem pas jacis, bojnë 12. Pra, që të 12 recate i ka rujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është kujdes për ta ma shumë, dhe nuk ka pas dëshirë milion dhe i ka përmen këto hadite, si kur hadite që e përmen e tash, që e transmitohen Muslimi, Tirmidhiu dhe shumë dietarë tjerë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përgëzu për ata që i përmbohat të në rekateve që do të ketë shpërblim një shtëpi në xhenet. Pra, ai që donë mi u përmbohat të në rekat, këtë në dy rekateve sunet mas farzit, ma primare për ta, është që ti përmbohat edhe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Jo vetëm jashtë Ramazanit. Përkundrazi, në Ramazan këto dy recate janë më me vlerë. Por shkak muajit të bekuar, të begatshëm që veprat në të kanë vlerë më specifike, por shkak se zemra e robit këtë muaj është më e përgatitur, më e gjatë. Kjo është aspekti i parë. Pra, këto janë sunete të rregullta që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i kalon. Aspekti i dytë që e vërteton këtë që po e them është se kur e shiqojmë nëpër hadithe të ndryshme kur e shiqojmë namazin e natës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjithë hadithet tregojnë se ky namaz ka filluar mas sunetit. Domthonë pejgamberi sa farzën e ka fal, pastaj sunetin, pastaj ka filluar namazin e natës. Madje në disa transmetime që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka fol 13 rekate. Në disa transmetime që pejgamberi sa mi ka fol 13 rekate namaz natës me vetrin bashkë dhe jo 11, dietarët kanë thonë që këto dyja që ju nështu tash për 11-ve, për asyrë se shumica transmitimeve kanë arë që i ka falë 11 recate, kanë thonë që të dyja ndoshta janë sunit i acis, dhe transmitu si i ka njës bashku, edhe sunit e një acis, edhe namazin e të ravive. Andaj, dhe më honë nëse që qënë edhe jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me shese, sunitin e acis nuk i ka shti namaz natës, edhe psa jash namazin natës, dhe më honë ka fillu nata, ashtë koha i acis, ashtë natër, mirë po nuk i ka shti namaz natës në aspektin si terminologji. Namazi i natës ka fillu, namazi i nafile, që është namazi i natës, ka fillu mas suneteve që ju ka nejtë gati pejgamberisam që janë sunete të regullta. Andaj edhe kështu është mirë që të veprohet ku do qofshim na, në gjami ose ku do që jemi, mu mundu nëherë mi praktiku sunetet, mi kry sunetet, që ju ka nejtë gati pejgamberisam, pastaj me fillu namazi i nafile. Këtu, nësa është qështë të koha,
që do më thonë përshka kohës në ngusht disa imama përshpejtojnë që mës mi ikë, mës më vështërsu punda e falis e namazit të natës, namazit të aravive, unë e mendoj që në kësi raste, më mirë është me lonën mës me bo dhekrin mas namazit. Mës me bo të spet mas namazit, po muqu drejt me falsunitin, dhe pastaj dhekrin e ban njeri kur të kenë mundësi mes kohëve, mes rekateve, kur imami pushon, në ashtë të nëjë minut, ose manë do një këshil, ose dishka njeri ka mundësi, pastaj më këthy edhe me bo dhekrin. Dhe më në këtë rast, ma mirë e lenë dhekrin, se sa e lenë sunetin, për asuje se dhekrin mundësh edhe me zavensu edhe ma vonë, tek e fundit mundësh me bo dhekrin edhe krejt mas namazit. Krejt mas namazit të ravive. Kurse suneti, mas vetrit, normalisht nuk fale, dhe veshë kër raste kër njeri s'ka mujt me fale dhe dhe më honë, masi që ka kalu vetri, henez ka, ju ka dhonë mundësia me fale, atëherë, këtu është çështje, çështje tjetër. Pra, edhe dietarët në përshpjegime, në përlibat e të libat e fekut, kur e shpjegojnë namazin e natës ose namazin e taravive, i renditin kështu si qëtash nga hadithet, nga jeta pejgamberit, edhe dietarët i renditin kështu. Farzi, suneti, pastaj namazin e natës që përmbyllet me namazin e vetrit, dhe kjo është ajo më e mira që duhet të veprohet. Forma tjera, nëse veprohen, domthonë nëse veprohet kjo formë, nuk është që është gjëna, domthonë nuk është që është gjëna, se në sens jena të folë për sunetin, mirë po e kanë lënë një vepër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që po them se nuk është diçka kohë gjatë sa që më thonë që nuk kena mundësi për arsye të kohës, ndoshta janë 3-4 minuta ose 5 minuta më shumë, e që mendoj se nuk ban më shiku këto minuta dhe me lënë këtë vlerë të sunetëve të rregullta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mm-hmm.